Një zjarri për masave të më dha përfshiu një ndërtes pranë azilit të të moshuarve në fjerë. Si pasoj e zjarit, edhe azili u pushtua nga tymit që ka detyroi evakuimin e të moshuarve në oborë. Edhe tymit na erdi brenda, u trëm pak ati, se pa më të zjarë nga pengjelja nga jashtë, një pengjelje vogël, ndje dhome vogël. Ka ardhur që këte zjarë, thash. Tet prej tyre u dërguan më njëherë në spital, pasi për shkak edhe të sëmundjeve të tjera, shfaqën problematik në frymarrje. Megjithatë, mjekët thonë se gjendja është stabël. Gjendja e të moshuarve duket relativisht e mirë, Të sëmurit që ishim, që kishim me probleme, e kemi transportuar për në spital, dy azmatik, dy të sëmur me stent, një të sëmur që e kishim me të paralizuar me edem pulmonare dhe atë e kemi çuar në... me zjarë nuk kemi, dëmtime nga zjarë nuk kemi asnjë. Drejtoresha e azilit sqaroi se godina nuk u rrezikua nga zjarri. Situata është e qetë, të moshuarit të gjithë evakuon për jashtë, zjarri ishte jashtë institucionit. Rreziku u shmang edhe nga zjarri fiksit, që si të shien nga këto pamje, u shën tendat me qëllim që të mos përfshihesh nga flakët. Pak minuta më vonë, po në fjerë një kabinë elektrike mori flak, zjarri u shua me njëherë, por dhjetra familje mbetën pa energji elektrike.